Po. Kushe lypi Adeline Beshkovat sa mos dikosh. Po. Se be thash po më ngushton. Po vetëm ai porët mos më jap, mos i gjuj, mos i gjuj. O e di që s'doni, e di që s'keni nevojë, po. Dëshirë edhe efekt. Sidomos në Amerikë, në Amerikë kanë Po. Ne kanë edhe lloj zakoni. Make it rain e kanë, po vetëm, e kanë trep. Sidomos njerëz të Amerikës që janë e bojnë shumë. Ja, po ka njerëz domethënë si puna jam para shumë, shumë viteve që ju ka ardhur aty edhe aman zaman shumë as të kongus. Po, apo ka çasi njerëz ala po më interesant. Çfarë na kanë dhënë, po zakonisht duhet për njerëz që i njeh. Po, kështu që keni raport shumë mirë me ta, domethënë ka njerëz që kulturën seriozisht kanë dështë. Nëse është kërkesa e logjikshme, edhe po, lutem, patjetër. Sa, cila ka qenë, hajde tregom ne kërkesa na është më e çuditshme që keni marr prej njerëzve që kanë qenë aty. Pozicionon me ai. Po, kush e lypi Adeline Beshkovat sa mos dikush? Po. Po, një shoqë që jam ja, edhe e pijemi të erë, tha Adelina Ismaili shkon rrësoj ora 3 e 40 apo 50. Fajron, ai ishim tulçu sa në këtë shkon rrosëm e këqyra thash pse be thash po më ngushton. Po vetëm, nëse nuk jall çova, nuk jall shumë, na se pijemi bileke bash çato momente tulçu se ka pjesa aftëre të pijemi ne këna. Do vetëm ka edhe kësi lloj. Special. Ka edhe kësi lloj kërkesa. Ka, po tash thjesht thu se s'po s'po bën rrugën hiç. Tash vesh vjen telefoni s'nalë të natën. Er njoli tha Vlau tha, më një milëshu lojme, të rrej. Lojme të shpofë. Nora një të natë, za lojme. Nuk të shkaka të me thonë. Mutin, thash, apë të në... Ja, shërëzisht, që të kërkesa, apë një... Kur ko nevoj me lëshu edhe kërë avlinë, okej, okay, se lidhët me që ato momenti që e të bu, a ma ka dhe kësi kërkesa që vinë kejtë, krejtë jashtë, të me thonë, të harrën që existën, që e kongë, që e artist, për shembul, ex-artisti, mësë përmen e emna, edhe të vjen ta kujton dikush, na si kongë. Na i kemë së muhabet me dizijat. Na ka ndodhë, po tjerë, nuk... që e kanë... Jo me të kesh. Po jo se zban, se marrë me na të regu neve, se na, na nuk e kemë egon, e mi kalëzu populatës, ose publiku që ka ardhë bukna, që na e kemë egon, që ti së nuk kalëzu mu që ka melëshu. Po pëtën. Se na e marrëm shumë konsiderat, që ti, po e marrëm shambull gentën, po. Genta më lutë me pas ditë linjen, ka mujtë me pas natën e beqarisë, jënë do momente që ti ki qef mi majtë men për të mirë. Edhe që ka në kushtën mu, edhe pijemit, me talëshu ty kongën Happy Birthday, ose me talëshu ty një kongë që ti ta kujton lidhjen tonë në natën e beqaris, që ti nesër ki mu martu. Qa në kushtën neve ty me ta bu një ndërë, ose ati tjetër, ose ati tjetër, nëse kuptohet, kongë është mërena kër njizav që lejohet me, me bo. Po, jo të playlistës, po, mos me konë, Veç mos e lë poroskopin shumë thjesht. Mos e lë poroskopin që mi i fillet. Po. Edhe në mënyrën e duhur me lyp. Kongën është shumë shumë okay, është apo thon. S'është okay. Ndaj big deal. Cila është një kongë që njerit prej juve ju pëlqen shumë, po tjetri nuk e duron në asnjë mënyrë. Ku s'është shumë kongë? Plot kongë. Për shembull, cila mundet me qenë ajo? Do të thon unë çoj për shembull muzikë dhe kur e di që është një kongë që unë e du, e kjo se dënë, do me thonë nuk e lëshej, pa e bu gati edhe këthejna e këqyri në sy, qështu.